Edhe parlamentin por këta trima të vetvendosjes nestra. Edhe jam për edhe i përkroj. Sa ndikon kënë sështë në sigurisë, edhe a mund bot, a duhet bot pa koordinim kjo? Kjo, pa koordinim, me koordinim, një gëmë, që që në bëhu bajat që tu, tirme, ata pëdojnë me hop, a pëdojnë kanë me hop, a kanë qitë fjallin që pëdojnë me hop, letë e hopin. Ska rëndësi ta një siguria kur të merë vendim. Ska me koordinim e pa koordinim, hajtë bëne, hape edhe e përkrojim, letë e hopë.